إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Falënderimi i takon Allahut subhanahu wa taala prej tij ndihmë kërkojmë dhe vetëm prej Allahut falje për gabimet tona kërkojmë. Atë që udhëzon Allahu askush nuk ka mundësi ta devijojë dhe atë që e lën Allahu në devijim në humbje askush nuk ka mundësi ta udhëzojë pas tij. Salat e selamet përshëndetjet tona më të përzemërta ia dedikojmë pejgamberit tonë Muhammedit alaihi salatu wassalam, familjes së tij të ndershme dhe shokëve të tij besnikë dhe mbarë besimtarëve të cilët e pasojnë rrugën e pejgamberit Muhammed deri në ditën e gjykimit, e lusim Allahun të jemi edhe ne prej tyre. Të nderuar vëllezër besimtarë, tema që do të flasim sot është një temë e rëndësisë së veçantë. Ajo ka të bëjë me cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall njihet përmes cilësive të tij, përmes emrave që i posedon Allahu azza wa jall dhe përmes veprave të Allahut subhanahu wa taala. Allahu azza wa jall thotë në Kur'an Allahut i takojnë emrat më të bukura. Allahu posedon emra më të bukur, andaj lutne Allahun me emrat e Allahut azza wa jall. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Allahu posedon 99 emra. Kush i mëson këto, punon sipas këtyre dhe lut Allahun azza wa jall me këto, do të hyjë në xhennet. Vëllezër të dashur besimtarë, kurrë më herët nuk ka qenë më lehtë të mësohen dhe të studiohen emrat e Allahut azza wa jall sesa sot. Mjafton vetëm që të kërkoni në Google dhe të shënoni emrat e Allahut azza wa jall në gjuhën shqipe, ju dalin ato emra me kuptim. Ku çdo musliman duhet t'i dijë emrat e Allahut azza wa jall, sepse nuk adhurohet Allahu subhanahu wa taala pa i ditë emrat e Allahut azza wa jall. Nuk njihet Allahu subhanahu wa taala pa i ditë emrat dhe cilësitë dhe veprimet e Allahut subhanahu wa taala. Nuk forcohet besimi i muslimanit nëse nuk e njeh krijuesin e tij. Andaj, o vëllezër të dashur, kjo dituri, dituria e njohjes së emrave dhe cilësive të Allahut Azza wa Jall është çështje më me vlerë në fytyrë të tokës. Sepse dijetarët kanë thënë, vlera e diturisë vjen varësisht prej vlerës së mësimit, vlerës së studimit, se çka jemi duke studiu, andaj edhe përfitohet vlera e asaj diturie. Andaj nuk ka gjë më të vlefshme sesa njohja e krijuesit tonë, njohja e Allahut subhanahu wa taala. Vëllezër të dashur besimtarë, Të gjithë e dimë ajetin e Allahut Azza wa Jall që Allahu nuk i krijoi xhinët dhe njerëzit për diç tjetër vetëm se për ta adhuruar Allahun subhanahu wa taala. E për t'u arritur ky qëllim madhështor, adhurimi i Allahut subhanahu wa taala arrihet përmes njohjes së Allahut subhanahu wa taala. Shikoni o vëllezër të dashur. Ajeti i parë Në surën Al-Bekare, ajeti i parë në Kur'an dhe surat tjera që fillojnë në Kur'an, të gjitha surat fillojnë me Bismillahirrahmanirrahim. Me emrin e Allahut, mëshiruesit, të gjithëmëshirshmit. Pra, Që në fillim të Kur'anit. Po mësojmë për Allahun subhanahu wa taala. Po njihemi me Allahun me krijuesin tonë, pra me atë mëshiruesin, gjithëmëshirshmin. Elhamdulillahi rabbil alamin. Falënderimi i takon Zotit të botëve, pra qenka Zot i mbarë krijesave të ndryshme. Botës njerëzore, botës shtazore, botës shpezore, kështu me radhë. Pra Allahu është krijues i gjitha këtyre krijesave. Andaj vëllezër të dashur, për ta njohur Zotin tonë kemi nevojë të njoftohemi me Allahun subhanahu wa taala. Për atë arsye edhe Allahu thotë me një ajet tjetër, "Fa'lam annahu la ilaha illa Allah." Dije, njife Zotin tënd që nuk ka tjetër pos tij që e meriton adhurimin. Andaj, po kërkon Allahu prej neve që ta njohim ne Zotin tonë, vëllezër të dashur besimtarë. Kur njeriu e njeh Allahun Azza wa Jall si mëshirues, andaj dhe shpreson tek mëshira e Allahut subhanahu wa taala. Kur njeriu e njeh Allahun si falës të gabimeve, Shpejton të kërkim falje Allahut subhanahu wa taala dhe ka shpresë që Allahu do t'ia falë mëkatet dhe do ta fusë në xhennet sepse ai është falës. Kur njeriu e njeh Allahun azza wa jall se është i plotfuqishëm Andaj, mbështetet tek Allahu Azza wa Jall, tek fuqia e Allahut dhe nuk ka frikë prej krijesave, se njeh Zotin e tij. Kur Allah, kur njeriu, robi, e njeh Allahun Azza wa Jall, se Allahu i hakmirret për të dobëtit, për atyre që është bërë padrejtësi, që për atyre që, që u është bërë zullum, i ngrit duart tek Allahu subhanahu wa taala, e din që Allahu azza wa jall do t'ia kthen hakun Allahu subhanahu wa taala këtij që është bërë e padrejtë. Vëllezër të dashur besimtarë, njohja e Allahut, emrave dhe cilësive të Allahut subhanahu wa taala, jep shpresë besimtarit. Njohja e Allahut Azza wa Jall ta largon stresin. Njohja e Allahut subhanahu wa taala, mbështetja tek Allahu Azza wa Jall, shpresa tek falja, tek mëshira e Allahut Azza wa Jall, shpresa tek xheneti i Allahut subhanahu wa taala, i jep motiv njeriut që të jetojë në këtë botë dhe të veprojë vepra të mira dhe të fitojë edhe më shumë shpërblime prej Allahut subhanahu wa taala. Andaj o vëllezër, është e rëndësishme njohja e Allahut subhanahu wa taala. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë: Njihe Allahun azza wa jall në rahati, të njeh ty Allahu subhanahu wa taala në vështirësi. Pra, adhuroje Allahun azza wa jall kur je rahat, kur je i qetë. Mëso për Allahun subhanahu wa taala. Adhuroje me emra dhe cilësitë e Allahut subhanahu wa taala. O mëshirues, më mëshiro. O ti që jep shumë, më jep. O ti furnizues, më furnizo me evlad, më furnizo në dynja, më furnizo me pasuri, m'i largo borxhet e mia. E gjitha këto, kur njeriu e lut Allahun subhanahu wa taala, i jep motiv atij. I jep motiv, e afron tek Allahu subhanahu wa taala. Ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, nëse dikujt i humbin edhe lidhësat e këpucëve, le të lut Allahun subhanahu wa taala dhe për këtë çështje, edhe për çështje të vogla, lute Allahun subhanahu wa taala Sepse lutja jote ndaj Allahut Azza wa Jall është përmendje se ti e ke vazhdimisht në kujtesë Allahun subhanahu wa taala. E kush e kujton Allahun Azza wa Jall, e kujton Allahu subhanahu wa taala atë njeri. Andaj kemi nevojë në çdo moment me kujtu Allahun Azza wa Jall, me njoh Zotin tonë, Me i majtë raportet me Allahun subhanahu wa taala në çdo moment, e pastaj kur jemi në vështirësi, na përgjigjet Allahu azza wa jall lutjeve tona. Na gjindet Allahu azza wa jall kur jemi më të nevojshëm dhe në momente më kritike. dhe më të vështira. E lusim Allahun Azza wa Jall të na udhëzojë në rrugën e drejtë dhe të na i falë mëkatet. Ekulu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi Rabbil Alamin wa afdalu salatu wa tamu taslim ala nabina Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam. Vëllezër të dashur besimtar. Këtë pjesën e dytë të hutbes do të mundohemi me i përmend emrat e Allahut subhanahu wa taala në gjuhën shqipe me kuptim. Andaj që të jemi më afër Allahut subhanahu wa taala. Në çfarë momenti që je, lute Allahun azza wa jall me emrin që të që kërkohet ta përmendësh Allahun azza wa jall në atë moment. Pra, je duke kërkuar prej Allahut furnizim, Lute Allahun Azza wa Jall me emrin o furnizues. Je duke kërkuar prej Allahut Azza wa Jall falje, lute Allahun Azza wa Jall me emrin El Ghafur apo El Ghaffar, o falës, falës i madh. Më fal mua. Je duke kërkuar prej Allahut Azza wa Jall mëshirë, me të mëshiru ty, familjen tënde, të afërmit e tu. Ata të cilët kanë vdekur, o mëshirues, mëshiroji gjithë ata të cilët kanë vdekur para nesh prej prindërve tanë dhe të afërmve tanë. Vëllezër të dashur, prej këtyre 99 emrave që janë të përmendur në sunet të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam apo në Kur'an. Fillojmë me emrin e parë Allah. Allah është në gjuhën universale, ai i cili adhurohet, Allah, i plotfuqishmi. Allahu, Rahman, mëshiruesi i përgjithshëm, mëshirëbërësi, sundimtari, më i pastërti, paqedhënësi, i mangut nga të metat, garantuesi i sigurisë, mbikëqyrësi, ruajtësi, i plotfuqishmi, nënshtruesi i gjithçkaje, madhështori, krijuesi, Formëdhënësi, shëmbëlltyrës bërësi, falësi i madh, mposhtuesi, dhurues i madh, furnizuesi, hapësi i gjitha të mirave, i gjithdituri, ngushtuesi, zgjeruesi, ulësi, i ul të tjerët, i lartësuesi, i lartëson të tjerët, i lartëson besimtarët, Nderdhënësi, poshtëruesi, dëgjuesi, shikuesi, gjykatësi, i drejti, i buti dhe i dashuri. I gjithë for, i gjithë informuari din çdo gjë. Din çdo gjë Allahu Azza wa Jall. Çkado që të mshefim dhe në gjoksat tona, e din këtë Allahu Subhanahu wa Ta'ala. I buti, madhështori, falësi i madh, mirënjohësi, Shpërblyesi i cili shpërblen shumë. Shumë i larti, shumë i madhi, mbrojtësi, furnizuesi i gjitha krijesave. Llogaridhënësi, fisniku i madh, bujari, mbikëqyrësi, përgjigjësi, i gjithë për, i gjithëpërfshiri, i urtë, shumë i dashuri, Më i madhërueshëm i lavdishëm, ringjallësi në ditën e gjykimit. Dëshmitari, i vërteti, mbrojtësi dhe përkujtuesi, i forti, i patundur, mbrojtësi, kujdestari, i lavdishmi, numëruesi i gjithçkaje, filluesi i gjithçkaje, ai që i rikthen njerëzit, ai që jep jetë, ai që i vdes njerëzit dhe krijesat, i gjalli, mbajtës i gjithçkaje, një dhe i vetëm, njëshmëror, ai që gjithçka ka nevojë për të, i fuqishmi, i gjithëfuqishmi, parasuesi, pasuesi, i pari, i fundit, i dukshmi, i padukshmi, mbikëqyrësi, shumë i larti, Mirëbërësi, pranuesi i pendimit, hakmarrësi, shumë falësi, shumë i buti, sunduesi i mbretërisë, i madhërishmi dhe bujari, drejtëbartësi, mbledhësi, i pasuri, ai që pasuron, penguesi, ai që sjell dëm me urtësi, ai që sjell dobi, drita, udhëzuesi, krijuesi i paprecedent, i përjetshmi, Trashëgimtari i gjithçkaje, udhëzuesi drejt të drejt të drejtës, i durueshmi dhe po ashtu i lavdishmi. Vëllezër të dashur besimtar, Këto janë 99 emrat e Allahut subhanahu wa taala. Për çdo gjë që kemi nevojë, e gjejmë këtu emrin adekuat për besimtarin i cili drejtohet me lutje Allahut subhanahu wa taala. E lusim Allahun azza wa jall të na bëjë prej besimtarëve të devotshëm. E lusim Allahun azza wa jall të na bëjë prej besimtarëve modest. E lusim Allahun azza wa jall të na udhëzojë në rrugën e drejtë. E lusim Allahun azza wa jall të udhëzojë familjet tanë dhe, po, dhe popullin tonë. E lusim Allahun azza wa jall me mëshirën e tij të na mëshirojë neve. T'i mëshirojë të vdekurit tanë. E lusim Allahun subhanahu wa taala me fuqinë e tij të sjellë drejtësi në vendin tonë dhe në mbarë rruzullin tokësor. E lusim Allahun azza wa jall Ai i cili i ringjall njerëzit në ditën e gjykimit, të na ringjall bashkë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam dhe njerëzit e mirë dhe të jemi në xhennetin Firdaus. Amin, amin, amin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru da'wana. Alhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salah. Inna salata tanha al-fahsha'i wal munkar. Wa la dhikrullah akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un.